Takimi. Ju përshëndes të gjithë edhe një javë dhe në ndajemi nga shkolla jonë dhe opa në mal, në fush, në det, atje ku fëmijë do të kalojnë pushimet e tyre vërore. Ka edhe nxënës që për shembull ju vjen keq që po ndajë nga shkolla, që edhe thon për shembull ka edhe nxënës të tjerë që thon, "O shqyrë që mbaroi kjo shkolla, po ndajemi nga pushimet, nga rregullorja e shkollës, nga mësuesit, nga provimet e të tjerë." Dhe unë do të pyes këtë vajzën këtu. Për shembull, të vjen keq që po ndajesh nga shkolla? Sigurisht po, sepse po ndajemi nga shokët, nga shoqet. Vajza tjetër? Edhe mua njëta gjë. Shqyr që marrë kjo shkolla. Po, sigurisht që kënaqemi, por megjithatë, do të thonë nga një anë vjen edhe keq se ndajmë nga shoqëria. Vajza tjetër? Sigurisht edhe unë do të kënaqesha, do të thonë se mbaroj shkolla, do të megjithëse do të vinte pak ish do ndajshe nga shoqëria, por atëherë mua më vjen shumë keq pse ndajmë nga shkolla, sepse këtë vit e kem kaluar shumë mirë, si nga ana disiplinore ashtu edhe mësimore. Që të kalosh shumë mirë këtë vit. Me shoqërinë jemi kënaqur, po pak pushime meritojmë. Pa. Djali këtu? Nga një anë më vjen mirë që mbaroj shkolla sepse fillojmë pushimet, plazhi. Nga një anë më vjen keq sepse ndajmë nga shoqëria. Po, besoj se nga një anë shoqëria ishte e mirë për neve këtë vit, por nga ana tjetër i duam dhe ato pushimet e shkrit. Mua nga një anë më vjen mirë që mbaroj shkollën. Nga një anë. Sepse do shkojmë në plazh edhe do kënaqemi, po nga një anë se do lejmë shoqërinë. Më vjen mirë sepse mbaroj shkolla, që u ndam nga provime dhe gjitha këto gjërat e rënda, por edhe shumë kënaqësi sepse do fillojmë të lozim si gjithmonë. Po ti? Gjithashtu, jam shumë e gëzuar si thua se do fillojmë të pushimet. Megjithatë, më vjen, domethënë vjen keq që të ndajmë nga shoku, megjithatë kam edhe një vit kohë që të ribashme ata përsëri. Faleminderit. Dhe unë tani, unë duhet të pres një telefonues në numrin tonë telefonit 22-63-21 dhe 04 për ata që marrin nga jashtë Tiranës. Unë e pres telefonatën këtu në studio. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Flavia je? Po. Flavia, mirë se erdhe në studion tonë. Si e ke kaluar sot në shkollë? Unë doa të bëj një bashkëbisedim me ty. Dhe pyetja e parë që kam për ty është: të vjen keq që ndahesh nga shkolla apo thua shoqyrt që mbaroj dhe pse? Më vjen shumë keq sepse në shkollë hapi janë thonin shumë gjëra të reja. Pa. Pa, me gjitha të edhe e gëzua janë që do mbaron pushimet. Pa, dhe ku ditë të kalosh pushimet? Do të iki në Itali. Si përfundim, unë nuk dua që ti t'i luash me Lora, por më këndoj një këngë nga festivali i Shkodrës, sepse sot ne jemi edhe këshu, do me thënë, si ditë e veçanë, sepse është nata e parë e festivalit të Shkodrës. Nuk e kam parë, nuk e kam gjeko festivali. Po ndaj këngë nuk di? A të përshumë të esteri të din të gjitë, me shkopin di magjik, a? E herë të andë. Pa, këndoje. O vadim, sa më përqen, që një kompjuter dhe unë të kem, o sa shumë më gra, që një do zemra, në dorën time të jetë. Një dorë trokitit të forë! Falenderit, Flavia, mund të bësh një përshëndetje dhe kënaqesh me ne. Atë, Flavia, me sa duket u largua dhe një këngë e repertorit të fëmijëve nuk do të ishte keq në studio. U rikthyem përsëri këtu në studio. E tani, a luajmë pak? Citoni. Tu jemi dhe unë e di që ju jeni të gatshëm që të luani me ne. Si thua ti Laura? Jeta dhe vetë mua më pëlqen që të luaj, por e di shumë mirë që këto minuta ju japin të gjithëve kënaqësi dhe e di shumë mirë që këto e tregojnë telefonatat tona që vijnë nga të katërt anët e vendit tonë. Po, është plotësisht e vërtetë. Dhe jeni gati apo jo? Vraponi shpejt e telefonin, ne po ju presim që të luani me lojrat tona. E tani vazhdojmë me shpjegimin e lojrave. Po, jeta. Alo. A kemi një telefonat, alo, përshëndetje. Alo. Kush jeni dhe nga flisni? Jesh nga Tirana, te sada te shkolla më. Mirë se erdhe këtu në studion tonë. Në cilën lojë do të marrësh pjesë? Në ato të Laurës të mu. Jo, nuk era për nuk mora për të marrë lojë, por përshëndet gjithë ata që janë te gjithë ata në zonën e aty. Janë nga shkolla më. Pa.
Edhe ne të përshëndesim ti më pas, me titullin e librit dhe ju do të gjeni autorin. Mund të presësh pak të lutem. Unë do të them titullin e librit, ju do të gjeni autorin. Do ta hap me Chelsea. Është loja e këtij fjalë kryqit. Unë do të bëj një pyetje nga numri 1 deri në numrin 5 dhe duke bërë atë pyetje un kam bizatuar edhe figurat që do jenë në përgjigje për t'ju ndihmuar. Është loja tjetër, loja e mendjes e mpretës dhe loja tjetër e katrorit magjik. Në cilën lojë do të marrësh pjesë dhe si quhesh? Jam Viola nga Tirana. Mirë se erdhe në studion tanë. Në cilën lojë do të marrësh? Ti ton rei kuriozitet për shkak të Birgita. Kush jeni dhe nga Tisni? Cila nga Tirana. Mirë se erdhe në studion tonë. Si e ke kaluar sot të shkollë? Mirë. Ke marrë ndonjë notë? Po. Ka ngelur me rak për shembull për ndonjë notë që nuk e pasur mundësi që ta përmirësosh? Jo. Fare? Fare. Dhe vitet e kaluara e ke ndjekur festivalin në Shkodrës? Ndonjëherë. Dhe ke mësuar ndonjë nga këngët sepse vitin e kaluar kanë qenë shumë të kapshme. Jo, asnjë. Asnjë? Asnjë. E po mirë, nuk ka problem. Në cilin loj do të marrësh pjesë? Loja jota. E cila? Loja e fjalë kryqit. Po. Atëherë zgjidh një numër nga numri 1 deri në numrin 5. Numrin 3. Po. Atëherë ti mund të thuash çfarë është topi, çfarë është lapsi, çfarë është goma? Ka në D. Tenda. Është përgjigje e sakt. Dhe ke të drejtën e një përshëndetje. Të në ratë parë përshëndes Lorin dhe Elisën që janë në studio. Pa? Dhe familjen time. Edhe ne të përshëndesim ti me pashëm. Vajzat, nështë ta kur të shkojnë në shtëpi, do ta përshëndesim me anë telefonit, ose i njohin. Pa. Edhe ne presim një tjetër telefonatë në studio. Shpresoj që ajo të bisa më shpejt dhe ta tregoj në njëre nga këngët që ka mësuar nga festivalet e Shkodrës. Për shumë, unë di shumë nga ato. Dija të të mos ato të Esteri. Pa të e të gjithë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje dhe nga Tisni. Tepelena. Edhe një e emrin? Kristina nga Tepelena. Nga Tepelena një duat rogitje studia. A zhvilluar festivali i fëmijëve në rrethin tuaj? Pordo? Zhvilluar festivali i fëmijëve? Po, po. Po dhe, mund da e thuash për shumë emrin ati që fitoj ose titullin e këngës, apo nuk e mbanë mëndë? Mbanë mëndë të emrin, po titullin e këngës. E mirë, nuk ka problem, emrin. Adiola quhet. Po, dhe në cilin loj do të marrë? Me i këngë, me i humor, me i loj, kush e gjenë? Atë e kjo vajzë e këtu me qërë me donë? Besoj se me një loj, me një humor. Me loj. Në i këngë. Përgjigje e sakt, do të vazhdoj me një këngë. Dhe unë do doja që ta ndiqnim atë. E ndjekem. Pra Ida, më duket se kemi harruar telefonuesit tan. Pra telefononi në numrin ton të telefonit 22 63 21 04 për ata që marrin lojën e tyre. Është radha e tyre. Ti e dhe numrin e telefonit, po unë dua që ti bie telefonit. 2 2 6 3 2 1. Pip. Duhet këtë nëjë telefonatë të linjë. E presin telefonatën? Atër, ka një telefonatë në studio, apo do të luar me të tuarit në studio? Alo? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Kushinit dhe nga Prisni? Jam Benardi, jam zënë që i klasës 7D. Pa? Përshëndet aty Andin, Elisën, Loretën. Pa? Nuk e di, është një emision shumë i mirë. Të gjithë të tuarit. Po. Edhe ne të përshëndesim, në cilin lojë do të marrësh pjesë? Te fjalë kryqi. Tek fjalë kryqi, po. Zgjidh një numër nga numri 1 deri në numrin 5 përveç numrit 3. Numri 4. Numrin 4. Kur bëhet kështu do të thënë që po ikën dielli, si e quaj? Rendil. Përgjigje e saktë dhe ke të drejtën një përshëndetje. Përshëndes gjithë shokët që ndodhen në emision. Pa? Veçanërisht Elisën dhe Loretën. Edhe ne të përshëndesim ty. Mirupafshim edhe ato të përshëndesin shumë. Presim tjetër telefonatën në studion tonë. Dhe shpresoj që ajo të vi nga rrethet që mund t'i pyes nëse është zhvilluar festivali për fëmijë, që dhe të vi këtyre. Sot është nata e parë festivalit të Shkodrës. Gjithë do jemi gati që shkruajmë në një fragment këngë që ta mësojmë shpejt e shpejt. Presim telefonatën. Alo? Laura, po mund në lexosh në njërën për shumë nga lërat atë të filit së së dëja të dhja. Po, jetam. Titulli i filmit, Lulkusha mbi more.
Aktori kryesor mund të them kemi një telefonat Sula. Jo Sula, më jeni kujdestare. Alo, përshëndetje. Alo. Kush jeni dhe nga fliste? Jam Joni nga Tirana. Joni, mirëse erdhe në studion ton. Në cilin lojë do të marrësh pjesë? Vjet, pal. Të gjithë fjalë kryqit. Në lojën e fjalë kryqit. Po. Atëherë, marr la postilin dhe zgjidhni numrin 1-shin, 2-shin ose 5-shin. 2-shin. 2-shin. Po. Së shpeti, çfarë do të zhvilloj Shqipëria me Irlandën? Ndeshin. Përgjigje e saktë dhe këtë drejtë në një përshëndetje. Përshëndes familjen time dhe klasën e 7B të shkollës 7 Mars. Edhe ne përshëndesim ty, mirupafshim. Tani do prisja një tjetër telefonat tur në studion ton. Pse jo, të vinte Flavia sepse ajo e kap shumë shpesh linjën. Edhe unë e pres. Duat përshëndes Laura edhe të gjithë pjesëmarrësit e festivalit të Shkodrës. Dhe gjithë ato dhe unë përshëndes ata. Edhe ata që kanë marrë pjesë vitin e kaluar, kanë qenë të shumë, që shumica e tyre tani duhet jenë në gjimnaz. Dhe shpresoj që të dalin me kujdes, me sukses. Po. I presim ata. Dhe alo, përshëndetje. Përshëndetje. Unë jam Santana. Mirëserdhe në studion tonë, si e ke kaluar sot në shkollë? Shumë mirë, dhe sot në marrë e shkolla. Sot, sa mirë. Santana, në cilën klasë je? Unë jam në klasë në dytë, jam pianiste. I pianiste, në cilin qytet? Qytetin e Tiranës. Në Tiranë, në liceun artistik? Jo, shkolla Serve të Maci. Jo, në shkollë me lindë? Dhe në liceut. Êshtë ajo gutësa që... Po, dhe në cilë lojë do të marrësh pjesë? Unë nuk i di lojë ratë. Nuk i di lojë, pak shpejt e shpejt lapshë. Kamë shëjo të lidi, miru pashë. Faleminderit të dashur të leshikues që në ndishni regullisht. Besen se u knaqët, por jo me... Miru pashë, miru pashë, miru pashë, miru pashë, miru pashë. Voglushve që ishin tashmë në ekranet tuaja nuk mund t'i lëm pa përshëndetur si për shembull Ledja, Neltonin, Rein që kishin marrë stimuj shumë të bukur në fletoret e tyre nga mësuese Fetia. Kishin marrë flamura, shumë mirë, të lumt e të tjerë. Po, këtu erdhi dhe fundi i emisionit tonë për sot duke përshëndetur të thuarit në studio, teleshikuesit dhe telefonuesit tanë, stafin e emisionit tonë dhe gjithashtu pjesëmarrësit e festivalit të Shkodrës. Nga Unjeta. Nga Un Laura.